kanë vazhduar reagimet lidhur me çështjen e shamis në shkollat e Kosovës. Lidhur me këtë, ka reaguar edhe Ministria e Arsimit, por që nuk ka përmendur nëse ajo do të ndryshoj udhëzimin administrativ që ndalon mbartjen e shamis në shkolla. Ndryshimin e këtij udhëzimi e kanë kërkuar një grup qytetarësh, të cilët tash e disa ditë kanë nisur një fushat në rrjete sociale. Në një reagim në rrjetin social Facebook, Ministria e Arsimit ka bërë të ditur se po punohen për vitin e ri shkollor dhe se asnjë fëmijë nuk do t'i mohohet e drejta e shkollimit, por duke mos specifikuar asgjë lidhur me kërkesën e ditëve të fundit. E drejta për shkollim është e garantuar me Konventën Evropiane të Drejtave të Njeriut, Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe Ligjin për Arsimin Parauniversitar. Andaj, konform përgjegjësive që kemi, do t'i përmbushim të gjitha obligimet ligjore dhe do të sigurohemi që çdo fëmijë të jetë në banka shkollore. Ministria e Arsimit do të angazhohet në avancimin e sistemit arsimor dhe krijimin e një mjedisi të sigurt, të favorshëm dhe mbështetës për të gjithë ku askush nuk dihet i përjashtuar dhe cenuar. Nismëtarët e iniciativës ndryshojeni udhëzimin administrativ për Shamin, vlerësojnë se Ministria e Arsimit ka filluar të reflektoj karshi kërkesave të tyre. Po vrihet se Ministria e Arsimit e ka pas seriozitetin e komunitetit musliman dhe të kërkuzve tjirë të drejtave të vajzave për më shkollu, për atë arsye po konsiderojmë që është një hapje e ministrisë dhe po mendojmë që së shpejti Ministria do të mendoj pozitivisht në raport me kërkesat tona. Ndërkaq, njohësi i çështjeve të arsimit Rinor Çehaja thot se institucionet qeveritare duhet të jenë të hapura në komunikim me komunitetin. Institucionet qeveritare duhet të jenë të hapura në komunikim me komunitetin, debati është një praktikë dhe vlerë demokratike. Jam shumë lumtur për aktivizmin qytetar, pasi që i njëki dëshmon për një vendim të ri për demokratik në mesin e qytetarëve. Tash e disa ditë në rrjete sociale, por edhe në platformat të tjera, ka nisur një fushat për ndryshimin e udhëzimit administrativ të Ministrisë së Arsimit, si pas të cilit nuk lejohet vijimi mësimit për vajzat që bartin shami. Pjesë e kësaj fushate kanë qenë edhe deputet të partisë në pushtet, që kanë përkrahur ndryshimin e këtij udhëzimi.